Pas 7 muajsh, Nigeria ka hequr blokadën që i kishte vënë rrjetet social Twitter, por se cilat janë shtetet e tjera që nuk lejojnë përdorimin e kësaj platforme, na informon Greta nga Kuwait. Esmeralda, një konflikt mes presidentit nigerian dhe Twitterit bëri që Twitter mos të përdoret në këtë vend për rreth 7 muaj, por ditën e sotme erdhi lajmi i mirë që gjithë qytetarët e cilët kanë pasur më përpara një llogari Twitter mund ta përdorin. Ka qenë ky postim i presidentit të Nigerisë, i cili kishte përdorur një gjuhë të dhunshme sipas Twitter, duke shkelur rregullat, çka bëri që postimi i presidentit të fshihej. Në këtë postim, presidenti kërcënonte disa nga grupet e cilat ishin fajsuar se kishin sulmuar ndërtesat qeveritare, duke i kërcënuar ata. Twitter më njëherë kërkoi që presidentit t'i bllokohej, t'i fshihej postimi dhe t'i bllokohej llogaria për 12 orë. Kjo bëri që qeveria të bllokonte Twitterin, duke thënë që Twitter përhap lajme të rreme të cilat mund të kenë pasoja të dhunshme dhe kërcënojnë shtetin e Nigerisë. Gjithsesi Twitter bëri një postim duke thënë që i vinte shumë keq që nuk do mund të vazhdonte më aksesin e ti të gjithë qytetarët të cilët kishin më përpara një llogari në këtë vend. Por çfarë shkaktoi bllokimi i Twitterit në Nigeri? Pati shumë protesta, sidomos nga ndërkombëtarët, për shtypje të lirisë së fjalës, por po ashtu pati dhe një dëm në ekonominë e vendit. Shumë biznese të cilat përdornin Twitterin për të shkuar, për të pasur komunikim me klientët e tyre, nuk e patën më këtë akses duke bllokuar shumë urë komunikimi. Por përveç Nigerisë, ka dhe shtetet e tjera të cilat ende vazhdojnë ta kenë të pezulluar, pra të ndaluar përdorimin e Twitter në shtetet e tyre, duke nisur nga Kina. Kina është një shtet e cila përveç Twitterit ka dhe disa website dhe platformat e tjera të rrjetet sociale, sidomos nga vendet perëndimore, të cilat i ka të ndaluara. Irani pas disa protestave të vitit të 2009, kur u zgjodh presidenti një asaj kohe, e bëri që edhe Facebookun, por edhe Twitterin ti pezullonte, pra dhe që për asaj kohe nuk përdoren më. Dhe Korea e Veriut është një prej shteteve që jo vetëm Twitterin, por nuk lejon asnjë website apo platformë të huaj që qytetarët e saj ta përdorin.